Sot në Danimark është bërë hapja zyrtare e zyrës për çështje juridike, përfshirë bashkim familjar, leje qëndrimi në Danimark e të tjera. Kjo zyrë do tjetë e njohur si zyra për këshillat e të drejtave të të huajve në shtetin danez dhe do të udhëhiqet nga këshilltari për çështje juridike Avni Qamili. Avniu më herët ka qenë pjesë e zyrës për të drejtat e shtetasve të huaj në Danimark. Mirë se keni ardhur. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen te dita zyrtare e hapjes zyrës Vallëkiu Acim apo në Çunçipe. Emri i kësaj Vallëkiu Acim, më thonë si tim apo ekip i këshillave. Qëllimi i kësaj se e kam emëruar tim është se kam synim dhe vizion që të ftojmë më shumë shqiptarë të bashkëpunojmë në zyrë në dimin ndryshme, jo vetëm këta profesione që punoj une. Zyra që e kom hapë une e ka emrin Vallëkiu Acim. Ne shërbimet që ofrojmë janë viza pune, bashkime familjare, aplikimi për në shtetësi taneze, leje qëndrimit përhershëm, leje qëndrimit në bazë ligjive bashkimit Europian, viza që për fatë mirë vitin e ashtë më Kosova dhe zdo e këtë nevojshme, për deri tani kemi apliku edhe për viza, martesa, marveshje para martesore, edhe kemi nga një dhurat, nëse më dëmonë vajza ime Medina, më shpendo Medina, është 12 vjeçe, edhe pak i ban 13 vjetë, edhe të mund të punoj pak me babin të. Nëse e do në hadit të dorë, mere komplet këtë. Të mund të shpëndash, që të të kohë. Ndjerët. Ndjerët. Dhe nga njështë të prafë me. Kartela ju, për në Kosova, ndërsa do duhet pak ma shumë. Faleminderit. Si bëzme i këtu, pas e shumë. Exakt. Hajde, se të nërë. Medina. Faleminderit. Të ftuar në këtë solemnitet, ishin edhe ambasadore Republikës së Shqipërisë në Danimark, zonja Elida Petoshati, si dhe konsulli i Republikës së Kosovës, zotri Valdrin Grainca. Siç e kam thënë shumë herë, komuniteti shqiptar në Danimark edhe kudo në botë është krenaria jonë më e madhe. Dhe edhe hapja e zyrës sot nga Avniu është një gest i kontributit që ai vetë si veprimtar i përkushtuar edhe si profesionist shumë i përgatitur e bëjnë në shërbim të komunitetit. Kështu që unë kam shumë fjalë përgëzimi për Avniu sot, sepse zyra që po hap ai tregon pjekurinë që ka arritur komuniteti me njerës i Avniu, që tashmë me dijen e tyre, me botkuptimin e tyre, me integrimin shumë të mirë në shoqërinë daneze, vihen më së miri në shërbim të komunitetit. Unë kshu e shok këtë zyrë të sotme, kshu e shok kontributin e ti, të njerësve që e mbështesin atë, dhe i uroj sot Avniut dhe zyrës e ti ligjore, shumë suksese në të ardhmen, edhe po ashtu sa më shumë punë të mira në shërbim të komunitetit shqiptar. Ishte tek kënaqësi të marr pjesë në hapjen e zyrës për këshilla juridike të zotrit Avni Qamilit. Për mua është një shenjë e mirë, pasi që tregon për integrimin e gjeneratave të reja në shoqërinë daneze dhe profesionet të cilat i ndjekin ata. E dyta ka të bëjë me mundësinë që të ofrohen këshilla ligjore që gjithë përgatës tonë që është në Danimark t'i ofrohet një këshillë për të ditur se cilat janë drejtat e tyre dhe realizim të drejtave të tyre. Mendoj që sa më shumë të kemi këso lloj hapjesh të kompanive dhe zyrave të ndryshme nga komuniteti ynë, është thjesht një demonstrim që gjenerata të reja ndjekin shkollimin dhe gjithmonë sillojnë një lartë më lartë të arrijnë në shoqërinë daneze.
Në mesin e të pranishmëve, kishte edhe personalitetet të njohura të komunitetit shqiptar në Danimark. Je mirë që juristi Amri Çamili ka arritur të hapë zyrën e vetë për një juridike shqiptarë apo të tjera që kanë nevojë a shumë. Je mirë dhe dëshiroj sukses. Është shumë impresionuese për kaq kohë shkurtër sa ka arritur Amri Çamili. Po, faktikisht, ai ka pas fat edhe që ka bashkëpunu me një avokatit them prijatar në drejtimin e të drejtave të për të huaj të, ose për ardhacakët në Danimark, bashkimit familjare e kështu. Dhe Avniu, faktikisht, ka arrit të përvecoj nga shkatësia e avokatit që ka bashkëpunu me avokatin danes. Dhe sot, po e hapë zyrën e ti pavarë, profesionale dhe ne si Komitet Shqiptar do t'i gëzohëm këti faktit dhe sigurisht që do të përfitojmë. I dëshiroj shumë sukses Avniut dhe i urej çdo të mirë në jetë. Se përgëzoj Avniun për këtë nismë, është me vërtet shumë e rëndësishme që ne shqiptarët të kemi një zyrë ku fëmijët tanë, apo familjarët tanë, apo bashkombasit tanë që të mund të regulojnë të gjitha ato probleme që u shfaqen juridike në këtë shtetë qoftë me bashkën familjar, qoftë me në shtetë kështu me radhë. Dhe kjo është me të vërtet shumë e rëndësishme që ne tani të që kemi ku të drejtohemi dhe kemi do të thotë si të meremi me të merë të marim këshilla profesionale juridike. Pra, e përgëzoj shumë Avniu, cili me dhe maherët ka qenë pjesë e immigration law dhe a qenë me vërtet ka bërë një përvoj të bukur, ka kryer po ashtu të gjitha kurset e nevojshme të cilat janë këtë lëmi dhe deri më tani me sa e di dhe të dy vitet e fundit janë mbi 100 raste të cilat i ka fituar, pra nga të cilat ka arritur që të Vlen të theksojmë se zyra për këshillat e të drejtave të huajve në shtetin danez, për momentin gjendet në Kopenhagë në rrugën Fredriksundsvej numër 274.